Protestat të dhunshme u shënuan në kryeqytetin egjiptian Kairo. Paktën një person humbi jetën kur policia egjiptiane sulmoi trazirat në sheshin tarir të Kairos për të shpërndar protestuesit që godisnin me gur punonjësit e policisë. Policia hodhi gaz lotësjellës dhe qelloi me armë pas përleshjeve në shesh për të shpërndar protestuesit që u mblodhën për të shënuar përvjetorin e demonstratave të përgjakshme të vitit 2011. 16 persona u raportuan të plagosur nga ngjarjet e dhunshme, njëri i plagosur rënë në sy. Turmat ishin duke shënuar përvjetorin e protestave të 2011-s kundër ushtrisë që mori pushtetin përkohësisht pas rrëzimit të presidentit Hosni Mubarak dhe përpara emërimit të pasardhësit të tij sërish të rrëzuar Mohamed Morsi në zgjedhjet e qershorit 2012. Të paktën 43 persona u vranë dhe mbi 3000 të tjerë u plagosën në përplasjet mes protestuesve dhe forcave të sigurisë që nisën më 19 nëntor 2011, vetëm 9 muaj pas rrëzimit të Mubarakut. Përplasjet shpërthyen përpara Ligës Arabe në një nga këndet e sheshit ikon, teksa protestuesit të rrisnin si kundër presidentit të rrëzuar islamik Mohamed Morsi, ashtu dhe kundër ushtrisë që rrëzoi atë në kodik.